Sonde do të trajtojmë historinë e një nëne e cila ka udhëtuar nga Austria dhe ndodhet pra sonde në Tiranë, ka ardhur në emisionin ton për të kërkuar fatin e dy fëmijëve të saj, me të cilën është ndarë në rrethana jashtëzakonisht të dhimbshme. Unë doja të ftoja në këto momente zonjën Anila Nela, e cila ka udhëtuar nga Austria drejt Tiranës dhe ndodhet me ne sonde në studio për të kërkuar fëmijët e saj. Mirëmbrëma Anila, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mund të ulesh? Mirëmbrëma zotri, ju jeni babaja Anilës, apo jo, mirë se keni ardhur. Unë do t'ja përshkruaj me pak fjalë një email që Anila e ka dërguar javën e kaluar në emisionin ton dhe ka kërkuar ndihmë nëpërmjet emisionit ton të gjithë teleshikuesve që na ndjekin. Por cila është historia e saj? E nderuara zonja Aida, unë që po ju shkruaj, quhem Anila Nela, nën e dy fëmijëve, por që fatkeqësisht kam shumë kohë që këtë ndjesi nuk po e përjetoj më. Kjo për dëshirën time, kjo jo për dëshirën time, por për shkak të rrethanave të vështira që më solli jeta. Në muajin prill 2004 jam martuar me Shaqir Matmujën nga fshati Perbeg i Kuksit. Ky fundit së bashku me familjen e tij kanë 20 vite që jetojnë në Austri. Disa ditë pas dasmës jam larguar dhe unë me ish bashkëshortin në drejtim të Austrisë nëpërmjet një vize turistike. Në vitin 2005 vjen në jetë fëmia jonë i parë që ishte djalë dhe i quajtëm Is. Dy vite më vonë, në 2007, lindi vajza jonë Mirjeta. Që pas muaj të parë të martesës, ne kemi pasur shumë kontradita me bashkëshortin dhe familjen e tij. Ata më privonin lirin duke mos më lënë të kontaktoj me familjen time në Shqipëri. Më ndaluan që unë të tregoj prindërve të mi që se ata ishin bërë gjyshër. Ma dje sot e kësaj dite, prindrit e mi nuk i kanë takuar nipin dhe mbesën e tyre. Absurditeti arrinte deri në atë pikë se ata me kontrollin e gjithçka, duke mos më lejuar as të dalë për të shëtitur fëmijët e mi në parë, në oborin e banesës, apo të bëja pazar afër shtëpisë. Më mbanin të mbyllur, njësoj si kur të isha në burg. Ndihesha e vetmuar, e haruar dhe gati e pavlerë në një shtet të huaj, ku nuk dija të orientohesha me asgjë. Duke qenë se asgjun nuk më linin që ta mësoja. Nuk më linin të flisja me motrën time në telefon, e cila prej 7 vitesh kishte pësuar një aksident dhe qëndronte në një karige me rrota. Fëmijët ishte ngëzimi im i vetëm në gjithë atë situatë të mërshme që po përjetoja. Pasi kam lindur fëmijët, kam ardhur 2 herë në Shqipëri, por familja ish bashkëshortit tim nuk më kanë lejuar t'i marë fëmijët me vete. Në majtë të 2008-ës, motra ime martohej dhe babajna kështë eftuar familjarisht në dasëm në Shqipëri. Unë dëshiroja që t'i merja fëmijët me vete, që kras gëzimit të dasëmës familja ime në Shqipëri, të përjeton të edhe kënajsin e takimit të parë me Isën dhe Mirjetën, por dhe këtë herë nuk u bëhe mundur. Ata mundoheshin fillimisht të justifikoheshin me fatin se ishte një rrugë e gjatë, se fëmijët ishin të vegjël dhe në Shqipëri mund të sëmureshin nga klima apo nga ushqimi. Unë nuk doja që të udhëtoja pa ta. Kisha frikë dhe ankth të madh. Përse duhet që unë të vija në Shqipëri me vjerin dhe vjerën dhe pa fëmijët? Këtë pyetje ja bëra dhe ish bashkëshortit tim. Por ai me shumë dredhi u mundua të më qetësonte duke më thënë që a nuk e besim ti tek unë? Më beso, kjo është më e mira për fëmijët tanë. Shko pushon një javë tek familja jote, ndërkohë për fëmijët kujdesem unë dhe motra ime. Kur vjeri e pa që unë nuk po bindesha, më bërtiti me një ton kërcënues. Ty nuk të pyet njëri në këtë shtëpi. Në këtë vend ti je askushi dhe këtu bëhet ashtu siç them unë. Nesër do t'ikësh për në Shqipëri, vetëm pa fëmijët dhe pik. Ndihesha e friksuar, mendoja se mos më bënin diçka, do të më vrisnin apo do të më linin diku të vrarë në ndonjë cep dhe më pas do të thonin sikur ajo ka vrarë veten apo diçka të tillë. As derën e policisë nuk e dija. Gjendesha e braktisur në një udhkryq të madh, ku askush nuk mund të më ndihmonte. Të nesërmen jam ngritur në mëngjes herët. I kam puthur fëmijët e mi, të cilit ishin ende në gjumë, dhe pas e kishin fjetur gjithë natën pranë meje. Trupi më dridhej nga frika. Duke qarë, hypi në një makinë për të udhëtuar drejt Gjermanisë,
dhe ku nga do të merrim avionin për të ardhur në Shqipëri. Në aeroport na priste babai im, i cili pyet vjerin dhe vjerën nëse do të vinin në Dasëm, por ata i përgjigjen jo, duke mos pranuar që të pinin qoftë edhe një kafe. Pas dy ditëve mora vesh se ata ishin kthyer në Austri, duke marrë me vete të gjitha dokumentat e mia, në mënyrë që unë të mos kisha mundësi të kryej asnjë lëvizje. Për 6 muaj nuk kam patur asnjë informacion për fëmijët e mi se ku gjendeshin, nëse ishin mirë, nëse kishin nevojë për mua. Mbi të gjitha, vajzën e lash në një moshë që ende ushqeja me gji. Që atëherë deri më sot, vazhdon kalvari im i vuajtjeve për të bashkuar me fëmijët, të cilët më morën me pa të drejtë, më prenë në besë e me hir më imponuan, me hir e me pa hir më imponuan që të jetoj larg tyre. Pra, të nderuar miq, kjo është historia e dhimbshme e kësaj vajze, e kësaj nëne, e cila udhëtoi drejt Austrisë duke lënë familjen e saj për të ndërtuar jetën e saj me bashkëshortin. Lindi dy fëmijë, solli dy fëmijë në jetë. Dhe siç e dëgjuat nga historia e saj e dhimbshme, ajo është ndarë nga fëmijët në rrethana vërtet absurde.